Ka 5 vite që është ndarë nga jeta, por emri, respekti dhe konsiderata për figurën sportive të Artan Bushatit vazhdon të jetë pranishme në opinionin sportiv shkodran dhe me gjërë. Pjesë aktiviteteve në ndërim të ish futbolisti, trajneri dhe pedagogu të Universitetit Lojz Gurakuqi, ishte edhe kupa që shokët dhe kolegët e ti në bashkëpunim me familjen Bushati organizuan. Pas takimeve eliminatore në finalin e këtij edicioni u ndeshën ekipet e moshave, që jo rastësisht drejtohen nga dy ish futbollistë që kanë dalë nga duart e Artan Bushatit, si Amail Dobelisha dhe Safet Osja. Ky fundit për disa kohë ishte edhe bashkëpunëtor në rolin e zëvendës trajnerit kur Bushati drejtonte Vllaznin. Barazimi 0-0 i kohës së rregullt detyroi organizatorët që për të përcaktuar ekipin fitues të gjueshin penallti. Skuadra e drejtuar nga trajneri Belisha tregohet më sakt duke dalë fituese e kupës Artan Bushati. Në ndërim të tij, na sot realizume në bashkëpunim me familjen, realizume një kupë simbolike, sa me kujtu kontributin edhe respektin që ai kalon në mesin tonë. Në emër të familjes, po ju përshëndes dhe ju falenderoj për gjithë emocionet që na kriju të sot, për respektin, mirënjohjen nga ju, nga kolegët, nga ish studentët dhe nga gjithë të afërmit dhe njerëzit që e deshën atë shumë. Pas mbarimit të aktivitetit, të pranishmit sollën kujtime të shumta rreth karrierës të suksesshme të ish futbollistit, trajnerit, pedagogut dhe familjarit shëmbullor, i cili u nda përpara kohë nga jeta si pasojë e një sëmundje të rëndë.